Në Ramazan, vërehet që besimtarët bëjnë disa vepra më tepër. A duhet vazhdojnë me të njëjtin ritëm edhe pas Ramazanit? Kuptohet që besimtari në muajin e Ramazanit do të kryejë më shumë vepra të mira, se muaji i Ramazanit është muaj i mirësive të mëdha dhe shpërblimi i veprave të mira në Ramazan është i madh. Por nuk duhet të ndërpritemi nga veprat e mira, nuk duhet i lëmë veprat e mira pas muajit të Ramazanit. E para, detyrat i kryejmë rregullisht. Duhet ruhemi nga gjunahet, kjo është minimumi. Të kryejmë detyrat dhe të ruhemi nga gjunahet. Pastaj kemi edhe një program të kryerjes së veprave të mira, suneteve, nafileve. Nuk është e thënë që të vazhdojmë me atë ritëm që kemi pasur në muajin e Ramazanit, sa ajo është muaj i mirësive të mëdha, por duhet kemi një program ditor. Se jemi krijuar të adhurojmë Allahun, vazhdimi me veprat e mira ka mirësi shumë të madhe.